pritja e gjatë për të kuptuar se kush do të ishin luareatët e çmimit Nobel për letërsinë, mori fund mes ditën e sejntes. Nga sala e të imbushur e Akademisë së Stokholmit, sekretari i përhershëm Mats Molm lajmëroi emrat e dy të përzgjedhurve. Romancierja polake Olga Tokarczuk, si fituese e Nobelit të munguar të vitit 2018, si dhe shkrimtari austriak Peter Handke, si fitues për vitin 2019. Tokarczuk u vlerësua me motivacionin për rrëfimin imagjinar që përmes pasionit enciklopedik paraqet kapërcimin e barrierave si një mënyrë jetese, ndërsa autori austriak me motivacionin për punën e tij influencuese, ku me gjuhën e tij të pasur ka eksploruar periferinë edhe eksperiencat e veçanta njerëzore. Që nga publikimi i romanit të tij të parë në vitin 1966, ai është vlerësuar si një nga shkrimtarët më me ndikim në Europën e pasluftës, tha Akademia e Nobelit për shkrimtarin austriak Peter Handke. Por ky i fundit ka tërhequr kritika të ashpra lidhur me mbështetjen e tij të dukshme ndaj ish liderit serb Slobodan Milošević. Autori britanik Salman Rushdie në vitin 1999 e përshkoi Handke si një justifikues të politikave gjenocidale të regjimit të Miloševićit. Dhe në shërbesën përkujtimore kushtuar liderit serb në 2006, zoti Handke mbajti një fjalim duke deklaruar mbështetjen e tij për Miloševićin përpara 20.000 personave. Ky trofej ngjalli reagime të shumta në mediat kosovare. Përmes një statusi në rrjetet sociale, ambasadorja Vlora Çitaku e konsideroi skandaloz këtë vlerësim. Edhe për ministrin e jashtëm shqiptar Gent Sakaj, çmimi Nobel për Handke është i turpshëm.